Video në vazhdim është uploaduar në internetin më të shpejtë të botë, Telco Fiber Internet. Opa, më falni. Ku jeni shok Kosova Gaming TV? Unë jem Shuki, tash jena të lujt një loj ma të ndryshë si çdo ditë. Forza Horizon, normal, video e rollës. Tre video në javë i ku me dosë mi postu. Të marte, premte edhe të marte, të premte edhe dile. Je. Okej, edhe pak kena mu afrute e veni ku du të me shku me bogara. Bërë një video, video në like. Pse jëmë të i postu ka tre video, se po kini qëve mi po është akum bo, akum blena i kera jo. Edhe mu loja po më pëlqen, dojna mi janë zërë fundin edhe du me formatizu kompiterin. Për ato, se kure formatizu kompiterin, fshirë save-i e ma mirë në kështu t'ja qësë fundin. Ka 3 video në dit, ka 3 video në jav, 2 video gëto, po bëjnë 5, njo CSGO 6, edhe njo po mdel haptes, me i njizu di shka. Hadete. Okej, trial, solo, change car normal, i ka t'jas. Where is my bukuria e jeme? Follow Shuki04 në Instagram, follow Kosova Gaming TV. Qëto unë du me qëto Lamborghini event, edhe unë du me bo eventin tëm. Hec tash. Hej. U këputa t'u ble kjera pali dhe në loj. A di se u këputa. Ble ato, ble këto, ble ato, ble këto. Në da Tereza e më bua. Ok, a jem veta. Oh, shit. Qëri qëfar kjera i kom përpara. Vetëm këshuri qëfar kjera i kom përpara. Ja, vatski. Këte në tri her. Pa dhe playera online jen. Tri her ma të shpejtës nune. Qy. Qyre kjoj Wolfi shkaj ko. Op. Ka dole. Ajde shpirti jem. Ka dole shpirti jem. Mirë është, o të hec, ka dole o të hec kjeri jem. Ka dole që ka jeme, ka dole. Këdheze, vë, kitë Lamborghini, e. Merë Audi në shuki, luj me Audi event. Kishë unë e bo në gëzim të në ato fitorej, ku mi bo. Kërësore në ato borë pjesë e lojë, so me bo gara. I këtë tje, i pesti, qatë pestin du të esë të bobi këtu. Për edhe ata 4 për para ti i kom shumë ofër. Mu im dishka me boj, mos u dërzo. Mos u dërzo që ka jeme. Oh shit! A di që ka ndollë? Pesho une. Ja, përshkoj në restart event. Pi që tujt për e vazhdoj. Ukon joysticki dhe zën shok. Edhe problemi ukon maj malë që joysticki ukon poshtu mush. Nër shtepiz edhe pullat. Një pull ju ka shtyp gjithë vetë. Edhe për ato une për e shok po ma u për kontrolën. Kjeri. Po tash edhe nuk jom dishka une edhe që ajtë kishe për nëzarim joystickin fajtor. Nuk është problemi edhe të joystickin. Problemi është edhe të une. Jo të une po të këta e kanë këtë startin e kjerit ma të shpet. Une du të mjek edhe pak peshen këti kjerit edhe për me dominu. Po këqyrim tash që ata sa ma të shpet startin e kanë se une ki. A une kjerin kjet e kom të fërcum po. Qështu të tash. Edhe po du kjo bora mu shkri ma shpejt. Arsye është që. Ajde afrou parem të kjo grupi qështu. Afrou qështu. Okej. Afrou qështu. Afrou qështu me hile. Afrou qështu me hile. Apo jorsheta. Apo tërshet për tha. Mirë është. Pak me hile tash e bonu. Që ku është finish. Jo. 75%. Edhe po prishet kjeri po mdo këtë të shku me bo
Repair. Opak, me prek nuj. Ka dole. Ka dole. Më sukut. Qyshka e rrapa. Jo rendit. Sa dush. Kryesore i pari dulla. Po ishala mui me majt dejnë fund. Se për një me shumë edhe këto gumat e mija në dopta për borë. Nashta e në hargjit të të përshku mi ndru. A ti kur si djetë se pas ka repair. Tash këtu. Ku po shkoj shanena? Ku po shkoj shanena? Ku po shkoj shanena? Ku po shkoj shanena? I pari. Miro. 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 Dale muzikën. Cak, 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 që me që fakjera kom dollë. I jam jo 2012, 10.000 normal, 5.000 influence. Dishka pas na bë... Dishka pas na qelë. Hajde, qiti, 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 shak i gara këjt qitëm. Okej. Okay. Ajde tash mos na tesh. Okej. Okay. Tash e kena qëtu i kum kry këto, tash e kena... Qëto pëm do këtë pak kry. Lergje mune pak. E, edhe qëto. Që kjo shka është me mal. Nelta. Oso komplit. Jo. Qëto e kom njerë. Ma ofër me kry. U, bonat. 6 km. Kur më rria atje. I calling you. Vetëm këqyre t'ju tregoj 240 të t'u hec na për mal. Qyre. U, sakiri ku ka qëtu. A, po bëjnë gara. Po pdo ka dhe mërzvet ju në të pogora. Ti përshëndes. Qyre këtu po dominon kjeri. A atje kur për e rogë nga për gora s'po mundet kjeri me hec. Ska takat. Kur gjo, që? Që nga për mal qysh po hec. 300 nor. Nuk i di shako. Po të dash të në tranu. Ta shëjmë tash cila o kjo gora qëtu. Aj. Me njerë hin, solo custom event, qëto. Aaa, qyre, qyre, shka mu nga me go. Hajt, qëto për marim. Sa pare? Jo, open. Me qëfar dushker mu nësh marrë. Uff, uff, jo, lambat. Ikas. Apet muzika. Kalzoj e vetër, më së më këce këtu. A, BMW-ja të vogla, qëtu mu i me dominu. Ti shoh për para kjerat? Mirë, qëtu jëmë i pari. Si pisho kjerat e dopta. Uf, për sheja vogël. O, me gara, me lapa, jo kështu të kuka, me... Me për cilë... Opa, shuki mu në shme dominu, qëtu njesër ki me dominu. Bere qatë gjipin mare. O, BMW-ja vogël e fërcune kuka, po jo ma. Ku shtyjot me motorin tem. A i gare përbëjsh edhe kjo e pas ka gjipin e mirë. Ma shumë përbëjnë deshje shkë shka përbëziti. Ka dole. Ka dole që keme. Ish krejti dhambo. Shka s'po të duron për muhe. Qaj që keme shumë o të mikë. Nësë pëtu i uja pet. Mirë. E ka përceva. Shko ka ujtash. Ka dole që ka e me mo nuj. Me sveqica, me karoserin. E lojta kresore që. O, që ka e me i pari pas ta dole. Bra, që ka e me. O tu hec ma shala mi thën. Mos ta zes syni keq. A di pse au. Dalu që ka e me bot deti ej. Dalu ej. O shaip. Shka e ku boha. Basakrimi total. Wow. Ka dole që ka e me. Wow. Ti ashtu të me që ka e me. Kalzojt vetën. O që ka e me. E tu ju pak vedien na. Ja ngulla, ja bona me ile kësi eri.
I cum thom kishe kjer ma dop du me mor, leshin te mar kjer ma dop me mor, kjer të cëndu du une. Veto më së mshtin këta me blesje, kur po mshtin me blesje ata 100.000 dhe sa po i kthej qëtu po mvjen. Ajde, qëka eme, kina fitu diçka. Kakata, shen. Suksese, 5-6.000, mirë. Sorry zik, level 31, rota. Ka dole, 30.000. Kuku, kjetë diçka me me shumë, 160.000, 160.000, 160.000. Bërë që ato pusht, ajde, Fordi. All timer. Një menon si le 14, all timer i vjetër. Mirë është, ekstra. Ta që tu i kom do gara tjera. Që tu i kum kry, këto e kum kry. Që kjo është pëmdo këtë edhe një që më qënë u lërgë pak. Që kjo poshtë kum qënë, poshtë. Jo, për që video edhe që to për e kry edhe për e mbaroj. Se 12:20 është tora du të me shkum pun për njove e kom, taman e kry edhe go. Nesër, se di shka ka me pos, po di shka ka me pos. Ka dole qka eme. Solo. Custom event, jo custom. Qyshke, qëtu. Punësh, qështut. Që Fordi shka është i vogëlla. Sa i bukur. Don't you Oh shit, here we go again bro. Edhe këtu ku me dominu apet. Se bile për javoj. Pa hile zvon, apse, oh. Lambo. Pa hile zvon. I qeli dizginat. Ka dole. Na i shqiptar qaj ko ka gjan low. Edhe kjo ko ka, këta ko ka në edhe lojtar që po lujnë kështut. Opa, jeni të dominu pak ha. Jeni të mshkua ne kënej. Zemrat e mija, Bobi po vjen. Qeleni rrugën ha. Oh shit, se kum po mopën. Se më të në këshur facecamin që po ma qëtë. A o green screen i mire, kom fjallin. Ajde, qëka eme, ka dole. Prit be pak. Nali u be pak që ka eme. Aha. Ha. Shka po më vjen me kish. E ku po nale, Gjongjo. Oh shit bro. Qite ma lërk. Ka dole, miro. Shumë i shpejt që e kjeri për para. Pak me hile nga kam bo, po hajt. Edhe unë e akum bo me hile, po boll. Edhe i dyti i knaqen jo, marë pare. Si zadi. Parëzit se një muna 150.000. Ta shi muna ma pak. Ka dole qka eme. Nalu be ti. Nalu be pak qëtu. Qo se nalesh, shka du shkit Fordin të ebë nesër. Nalu qëtu. Se po nalet, nesër a i po nalet. As di shka të koft. Qëtu ku po eci apo e shpecim ma shumë. Te vija kur po eci ka ma shumë shpecim. Shok, pa mbje që kini shiku video në dejmë fund. Mësa në një me nabo follow në Instagram që sa po këzot i shkreti. Shimi një mina nesër. Me një loj tjetër edhe 3.000 pareve të më. A, influence, ku gjo. Mirë.
Urit bolaja. Ju dua shumë. Puq, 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 e kini. Mirë jena të shku, kena gara ala, sa të dush knena. Mas te kina këtë eventi këtu, nashta javën tjetër ku më marrë me këto eventa. Me qëtë event, me qëtë ku është ajtë top green event. Edhe është i mirë. Qëtu pari edhe me taksist. Ju dua shumë, shimi njemi, u bluku loja, pëm duket, puq e kini. Video në vazhdim është uploaduar për interneti më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.